Faleminderit, nën kryetare, i nderuar minister, kjo pytje është nga qershori që është proceduar, po për shkak se kemi mbet këtu në kuvend, tani erdhë rradha. Bëhet fjalë për rrugën magistrale dhe nacionale të Gjakoves me drejt fshatit Punëshet, se cila është rinovuar në vitin 2018-2019, por me sinjalistik të re dhe asfalt të ri, por kam betë pa u rinovuar pastaj pjesa prej Punëshecit deri në komunën e Junikut, po gjatë kësoj kohë sa ka qenë pyetja në kuvend, prej Junikut deri në fshatin Botush, ku lidhet me fshatin Molliç, është përfunduar rinovimi rrugës, por kam betë prej Molliçit në Brovin dhe në Punëshec. Andaj pyetjen po përditësoj pakës, kjo pjesa që kam betë Molliç, Brovin dhe Punëshec, a do të rinovohet dhe është e mundshme të vazhdohet pra me pjesën nga buxheti i ministrisë. Faleminderit. Ministri Aliu e ka fjalën. Për sa i përket pyetjes specifikisht që është bo, ato pjesë, ato punë janë kryer gjatë muajve korrigusht. Për pjesën që ju e përmendët, shtesë, po besoj që mund të hyjnë brenda kontratës, po mbetet ta sqarojmë dhe ose t'ju përgjigjim kështu personalisht drejt për drejt, ose nëse ka nevojë për pyetje tjetër në parlament, po besoj që zgjidhet si problem, pasi që kontratat për mirëmbajtje investive kanë përgjithsisht territorin dhe linjat e rënë, nëse hynë në fushë veprimin që besoj që hynë, atër do të zgjidhet brenda të njëjtës kontratë.